Ditën e djeshme në vizitën që kreu demokrat Lulzim Basha bëri takim me qytetarët Fierak është ndaluar nga një vajzë në pedonalen kryesore të këtij qyteti. Ajo quhet Kamela Troka, por impakti mediatik në rrjetet sociale ishte I shumtë duke e bërë vajzën sikur ishte nga Roskoveci apo duke e bërë staf të Lulzim Bashës të sjell nga Tirana. Ajo ditën e sotme është këtu me ne dhe do të vërtetojë edhe një herë që Kamela Troka është Fierake. Përshëndetje dhe faleminderit. Atëherë, kush është identiteti juaj dhe origjina? Ku banon? Atëherë, ju falenderoj shumë, domethënë për këtë intervistë, sepse edhe unë isha shumë e indinjuar nga gjithë ato komente që pasht dhe nga gjithë ato mendje, domethënë djallëzore. Atëherë, unë jam Kamela Troka, siç e thatë edhe ju, jam lindur dhe rritur në Fier. Jam një nga familjet më të vjetra, domethënë në Fier dhe këtë e vërtetojnë edhe qytetarët e nderuar Fierak. Dhe gjithashtu dua të them që un jam 25 vjeçë, jam futur në politikë që në 2013-ën, kur kam qenë 17 vjeçë, që në forumin rinor në hapat e para. Dhe jo ashtu siç thoshin aludimet që un isha 19 vjeçë, 20 vjeçë. Ju sot do të sqaroni edhe një herë që keni qenë antare e Partisë Socialiste. Po. Kemi një dokument dhe... Po, atëherë, si që shikoni, unë mbaj në duar dhe një vërtetim që ofse më të shikoni, që është do me thonë nga zgjedhjet vendore të osës të 2015-ës, që vërteton që Kamela Troka është zgjedhur nga Komisioni I Votimit si sekretare e osës. Qëfar ju shtu që ditën e djeshme të kishit gjitha të duf ndaj ndaj kësaj qeverisje ku shty turmën të themi, sepse qytetarët nuk përmbaheshin dje, shty turmën për të qenë vetë në krahun e Zotit Basha. Po. Atëherë, shumë e vërtet që unë jam shumë e revoltuar nga kjo parti, për faktin sepse Zoti Edi Rama, kryeministër tashmë I Shqipërisë, thotë që këto vjet që nuk kemi parë ndonjë gjë, ai manipulon domethënë mendjet e qytetarëve, duke thënë se duke u fshehur, do me thënë, unë nuk kam bërë asgjë deri tani, sepse nuk më la virusi, sepse nuk më la tërmeti. I dashur, janë 8 vjetë virusi dhe tërmeti ranë sot, jo këto 8 vjetë. Ku janë vëndet e punës ju premtuan? Ku është një alternativë për rininë? Sepse unë flasë... Dhe që është arsimi juaj? Atëherë, unë kam mbaruar Universitetin Juridik në Vlorë, dhe kam bërë dhe një sekretari më pas. Profesional? Po, po, profesional. Dhe sot gjende një pat prek pune, ndaj kjo ushtu që të reagonin të në atë lojforme, por duke qënë se do përcillin dhe një zë për rinin, për moshën tuaj, kush është ai? Atëherë, për rinin, dua t'i bëj thirrje që ashtu si unë, edhe ata janë të revoltuar e di, por këtë zë të brëndshëm nuk duhet ta mbajmë kështu, por duhet që ta nxjerrim. Duhet të flasim, duhet të kërkojmë të drejtën tonë dhe në 25 prill këtë të drejtë tonë që na jep kushtetuesia ta përdorim. Të flasim, të zgjedhim mundësinë tonë më të mirë. Vërtet unë isha për krah Partisë Demokratike dje, për krah Lulzim Bashës, por unë atë e shikoj, domethënë, si një shpresë, si një frymë për rinin shqiptare. Për rinin shqiptare e cila duhet të kërkoj të ardhmen e saj në vendin tonë, në Shqipërinë tonë të bukur. Jo të, si që shikojmë, do me thënë që emigrojnë dhe largojnë shumë, dhe një pjesë e madhe është Shqipëria që ka ngelur pa rini. Rinia është ajo shpresa dhe fryma e vendit. Është ajo, do me thënë, që e drejton dhe ka ardhshmëri dhe ka vazhdimësi. Pra, rinia duhet të vendosi për fatin e saj, duhet të vendosi për të ardhmen, për fëmijët tanë. Mendon se ka ardhur dita që rinia të mos manipulohet nga politika, sepse ditën e djeshme është komentuar shumë që ju nuk keni mbushur as 18 vjeç. Atëherë, për faktin e moshës, jo, po të nxjerr dhe kartën e identitetit që unë nuk jam 18 vjeçë. Në 2013-ën kam qenë 17 vjeçë kur jam angazhuar në forumin rinor. Por unë sot jam 25 vjeçë dhe më vjen shumë keq që janë këto manipulime. Nuk e di se nga vinë. A ke ti një zë dhe një thirrje për rinin shqiptare të moshës tuaj
ku ky z, ky është drejt kushtetuese, ky është drejt arsimit, të kërkohet në vendin tonë dhe jo në një shtet tjetër, duke qenë se po shpopullohen qytetet. Po. Atëherë largimi i rinis është një plagë e madhe dhe e thellë për Shqipërinë. Dhe kjo është diçka që po lakohet shumë dhe kohët e fundit. Pra, I bëj thirrje rinis që mos të rrimë në heshtje. Duhet ta çojmë vendin tonë përpara. E pra, duhet të bëhemi si Evropa. Evropa çohet, Evropa e nxjerr zërin, kurse këtu kanë frikë. Shikoj Shqipëria ka një frikë dhe nuk e shpreh domethënë atë zën e saj. Por kjo është dita. Dita e votimeve në 25 prill duhet të bëjnë zgjidhjen e tyre. Keni qenë pjesë e freshit. U larguat apo më pas zgjedhjeve ju bëri që tragojnë në kolektiv? Atëherë un e pash domethënë që nuk ja vlente të ikja mbas një rrugë që nuk kishte zgjidhje. Domethënë si mund të rri unë në një forcë politike ku nuk ka një alternativë për mua, kur nuk ka një alternativë për të rinjt, kur nuk ka një alternativë për vendin. E kupton dhe prandaj bëra dorëheqje dhe ajo dije ishte rastësi, jo se unë isha domethënë e futur nga Partia Demokratike, a siç thon aludimet e shumë prej komentuesve që më pruri Lulzim Basha, apo ku ta di unë, janë gjëra shumë fallsa. Kush është thirrja juaj në 25 prill? Si rini e qytetit Fierit, por dhe gjithë Shqipërisë. Po, si një zë që dje brohoriti për te I brohorit madhe të shumë personave të tjerë. Po pra, thirrja ime është që të mos largohemi nga ky vendi jonë. Dhe thirrja ime është që në 25 prill, që është një drejtë që na jepet një herë në 4 vjet, duhet të zgjedhim dhe të vendosim për të mirën tonë. Dhe unë personalisht e deklaroj dhe publikisht që unë e kam bërë zgjedhjen time. Unë do të votoj numri 9, e cila është e vetmja frymë, e vetmja shpresë dhe e vetmja e ardhme që shikoj unë për veten time, për familjen time dhe për vendin tim. Faleminderit.